Mirë, jemi rikthyer në këtë transmetim të drejtë për drejtë dhe sigurisht që e tham edhe pak më parë që ne do të diskutojmë gjatë për të gjithë këtë aktivizëm të bërë dhe gjatë këtyre ditëve, qoftë në kuadër të dhunës me grave, qoftë në ditën e drejtave të njerëzit, por jemi bazuar tek të rinjtë, ashtu sikur sa folëm edhe pak më parë. Në fakt unë do të kthehem diku tek 7 vite pas, kur për herë të parë në një kompeticion ku unë konkuroja takoj një zysh shumë zellshme, në fakt nuk e njeh atëre, duke qenë se vija nga një tjetër qytet, por më thanë që ishte zysha më në trend dhe më tip e të gjithë gjimnazeve të Tiranës. Më pas e njoha edhe si një antar jurist Star Akademisë në vitet kur unë konkuroja dhe një personalitet i cili përpos të gjithë mosimdhënies që bënte me të rinjtë saj, i qëndronte atyre në krah për të plotësuar dëshirat, për të plotësuar pasionet dhe për të realizuar ëndrat e mëdha të nxënësve. Sot një pedagoge, studiuese dhe sigurisht në aktivitet të plot me studentët e saj, unë jam shumë i lumtur që e rikthejm në këtë studio. Dhe sigurisht është kënaqësi e veçantë që t'ju urojmë mirëseardhje në këtë transmetim të mëngjesit, pikërisht pedagoge së mirënjohur dhe jam e bindur që një pjesë e madhe të rinjve e duan dhe njohin mjaft mirë. Xhoi Jakaj është me ne në studio. Mirë se vjen. Dhe kënaqësi e veçantë që të kemi, duke qenë se sot kemi zgjedhur të referohemi të rinjve, adoleshentëve, ata me cilët ju keni punuar dhe keni pasur një eksperiencë të afërt dhe mundni t'i analizoni siç duhet për personalitetin e tyre, dhe natyrisht na vjen mirë që do të ndani nga eksperjenca juaj me ne në studio. Mirë se vjen. Mirëmëngjes, mirë se vjen dhe ju falenderoj jashtëmasë për mënyrën se si më prezantuat dhe për atë lloj impakti pozitiv që dhe të sigurën ti. Absolutisht, është kënaqësi e madhe. Unë po para pëlqej që t'ju them zysh Xhoi, sepse kështu ju njohin të gjithë. Zysh Xhoi jam njohur. Të njohin që të gjithë. Megjithatë, juve jeni gjithmonë aktive, madje kohët e fundit jeni duke përfunduar edhe daljen e një libri tuaj në lidhje me adoleshencë, në lidhje me këtë brez i cili është i vështirë për të kuptuar. Megjithatë, juve keni kaq e kaq vite dhe e njihni magjishtave natyrën e një adoleshenti. Sot flasim në fakt ndikuar edhe nga ngjarje jo shumë fort të bukura për adoleshencën në Shqipëri. Si do ta analizoni të juve, në cilin çfarë stadiu është një iri në Shqipëri? Në fakt unë dua ta filloj me termin dhunë, e cila nuk është shumë joshtë, shumë kompetitive të flitet që në mëngjes, por duke qenë se është përhapur kaq shumë në shoqërinë shqiptare, ne jemi të detyruar të japim informacion dhe të flasim gjëra gjatë për këtë fenomen i cili është përhapur jo vetëm në shkolla, por në rrugë, në autobus, në dyqan, në lokal dhe në gjithë hapësirat ku ka të rinj dhe ku ne patjetër duhet që gjithë shoqëria të vëjë dorë. Ajo që vlen për të theksuar është që pikë së pari të gjithë aktorët duhet të kthehen në faktor subjektiv dhe jo në faktor regresiv. Pra, duke filluar nga familja, nga shoqëria, nga shkolla, nga psikologët, nga mësuesit, nga të gjitha, nga televizionet, nga media shkruar, të gjithë këta aktor duhet bënë së bashku dhe të japin një impakt pozitiv në shoqëri, që këtë fenomen të njohi sa më të njohi ulje, jo ngritje, gjë e cila vitet e fundit kemi parë që ky fenomen ka pësuar një ngritje në vend që të pësoj një rënje. Ajo ka të kundër të pratë, asaj që duhet të bëj. Ajo që duhet cilësuar është që nuk mund të bëhet me një ditë as me një muaj fushata kundër dhunës. Ajo fillon që në familje. Të gjitha aktorët që kanë bëjnë me një adoleshent, hap pas hapi, step by step, ti marin elementet me radhë. Në qofë se ti i japësh një edukatë në familje, atërë sigurisht që ky do pjellë dhunë. Në që prindi nuk ka të mirë dhe të mirë,